söyle yüreğim. Zotrin sigurisht, duke qenë më i moshuari në këtë familje të mbledhur nën këtë qati, se mua më duket arkaike që një djalë t'i dhuroj një unaz një vajze edhe t'i ofroj fejes asaj. Unë jam i vetëdijshëm se një unaz shpreh një derë drejt lumturisë për shumë e shumë vjet. Me këtë rast po ju vë në gishtë këto unaza, vajzës që dashuron aq shumë djali jon, që ta kurorëzoj lidhin me zbijës ton Fulja dhe djali ton Alper. Ej, baba, jo, kështë nga e di. Shumë djali jon, që ta kurorëzoj lidhin me zbijës ton Fulja dhe djali ton Alper. Ej, baba, jo, kështë nga e di. Birë, qëfar thua? Shirit që i mban lidhur këto unaza. Gëshërët nuk presin. A, por si? Nuk e di. Alper, shpirt. Fulja, mos me budala, a jesh papa im, a mos duhet tja para? Alper, shpirt, zakonit e tila, hajde. Qëfar të bëjun? Gëshërët nuk presin, nuk kam faj. Nuk presin, nuk presin. Po, pra, po, po, ja. Vinë gëshërët. Po e pres. Po. Për hajri ju qoft. Urime. Urime, pra. Leta me thjerë sa shpirt. Ne pas taj kafshoj, e? Motra Zanie, mos u shqetëso, nuk do të rëmbej. Ti nuk i di sigurisht, ajo ishte vetëm një fëmijë kur e pashun atë. Unë do të pi çaj, më fali. Nuk kemi fjetur me gëllupsirin të e në mëngjes për të arritur. Romeo e Julieta ata doni të bëheshin, por fal ju shu bë kjo mblesëri. Jeni të lumtur? Ju jeni një person i pabesueshëm, zotërisht. Po kështu, por... Unë do të ndaj recetën e dolmës, nuk mund të bëni parush të thanë. Sigurisht, sigurisht që kërkoj recetën e byrekut. Byrekës i nënës time të ngjerë. Sigurisht, sigurisht, pra. A ju ka kodë edhe në mëngjes edhe çdo ditë. Po, po, unë e vëj edhe ato. Po, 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 u prekht në paqë. U prekht në paqë. Falinderit shumë. Oh, hajde shkoj. A, kjo është për mua. Falinderit shumë e vetëmja ime. Oh. Gjënes, hajde të përqafohemi. Hapi gojën bje i më bukur. Shumë të faliminderit. Vetëmja ime, a shkojmë në tryes? Jo, vëthë mirë. Të falinderit. Oho. Jo, vëthë mirë, pra. Hajde, zemra ime. Yeah.
Harova pyre e kur ta. Drejt dhe unë do të ndihmoj ty me ves. Të poshtër. Hajde. Hajde shkojmë. Hajde shofim se ku janë fshehur ata. Të kapa, të kapa, të kapa. Le shkojmë, le shkojmë. Hajde, hajde. Të kapa. Që erdhëm këtu me ves? Dila, ja, sot jemi bërë një familje e vërtet. Shpresoj që me të vërtet jetë kështu. Ne jemi bashk, kështu që askush nuk mund të na shkatroj. Zok, zok, ha? Aeroplan? Aeroplan. Eja te kun. Ajde, ajde. Eja këtë. Eja te unë. Një, dhe, tre. Flutroj, flutroj, flutroj. Pirat! Ajo du të zëmurët, du të cilë një gjaket unë tani. Unë du të cilë një gjaket, ju ulluni. A jeni gati të ngrihemi. Ajde, ajde, fluturon. Fluturoj, ajde. Opa! Opa, opa, opa. Edhe një herë, bra, ajde. Zonja Elif. Ju faleminderit për mbështetjen tuaj në kohët e fundit. Është mirë që ju kemi. Ja, Semin. Mos u mërzit më ti. Gjithçka po bëhet më mirë. Mund ta shihni edhe vet. Mendoj çfarë kaluam me Dilan. Unë dhe ajo. E dini se çfarë u përpoq të bënte për 2 ditë, por 2 ditë më parë ajo mua më dha xhak dhe më shpëtoi jetën. Zonja Elif, mos e llogarisni si kuriozitet, por dua t'ju pyes diçka. Me që nësa ta kanë të njëjtin gjak, përse gjaku i është marë të një zila dhe jo sot riferatit? Grupi i gjaku të firatit është zero. Unë dhe Dila kemi të njëjtin grup gjaku, kështu thanë mjekët. Qërë ndodhë, jasë? E, ashtu, kjo është e pamundur, zonja Elif. Grupi i gjaku të zotri Gjemilit është AB, kështu që zotri ferat nuk më tjetë zero. Më vjen shumë keq. Unë nuk e dija që zotri Ferrat nuk është gjalli i zotri Gjemilit. A jeni e sigur t'ja zemi? Pra kjo është me shumë shumë pak mundësi. Më falni mua, zonja Elif, unë mendova se ju veç më e dinit tani. Jasemin, kjo, a mund të mbes mes nesh? Sigurisht, sigurisht, mos u shqetësoni ju. Princeshe ime, të hama për një mezet e lehtë, hajde pra. Hajde të bëjmë firat, hajde. Më thuaj, baba. Pasi erdhëm në ferë, a do të garojmë? Tani? Qëfar të ndodhi, më friksove? Jo shpirit, pse duhet të kemë frikë? Si tani, zotri Gjemilë, këtë gjinti dojmë në kalë? Ja, se mi nuk të të bëja, po të mos isha mirë. Me fakë, zënje, si mi duke se ka të drejtë, baba. A mund të bëjmë disa gjiro rreth fermës nëse janë mësit? Trute. Mirë, vetëm disa gjiro. Mirë. Mirë, edhe kjo është diçka. Shiko mua, edhe herën tjetër unë do të fitoj. Nërsa ti po flije, unë të kam parakaluar. Seriozisht, tregoj e vetën atër. Mirë, pra zemra ime, do të hipim në parkuaj. Shkojmë. Për çfarë?
folët me Jasemina? A keni diskutuar ndo një gjithë rëndësishme? U zveve krejt papritur, a jemi? Jo, nuk ka problem. Unë do t'i hedhë një si, nuk konë brenda. Zero negativ. Grupi Gjakut të zotër Gjemilit është AB, kështu që zotri Ferrat nuk mund tjetë zero. Unë nuk e dija që zotri Ferrat nuk është djali zotri Gjemilit. Ke vendosur të largohesh herët. Jam duke kërkuar për një karikues. A je mirë ti, më dukesh sikur je zbehur. Jo. Mirë jam, vetëm se kam pak dhimbje. Qërë ndodhi? A u lodhe? Jo, jo, Mirja, nuk jam i lodhur, sa terapia. Po, ti ke shumë të drejtë, në base duhet pak më shpesh të kalerojmë, si thua? Në fakt e dini ju, ne kemi një ferë, kemi rutinën tonë, do shta mund të kryojmë këndin tonë terapeutik me kuaj për fëmijet. Të betohem, baba, si e mendove këtë? A e keni parë se i lumë turishti e më të zi me kuajt? E pash, këtë drejtë. Do t'a bëjmë përbes. Shumë ide e mirë. Shemrejme? Ku shfitoj? Në fakt, nuk konkuruam akoma. Por nëse konkuronin, për ju e do të fitante. S'duhet atë që është baba e në timë, sepse a e ka marë pjesë në shumë gare, në fakt. Nuk e dija. Ishte vetëm një herë. U dezirova unë sepse gjatësia dhe pesha mua nuk më lejonin. Ti unë e di se ke fituar, kështu kam në gjuar gjithmonë. Por nuk fitova. Ti e gjithmonë fituves për mua, babaj dashme. Nuk mund të galonim shumë kohë së bashku për shkak të gjithka e që ndodhi, por le t'i kalim më shumë kohë të vim këtej, do na bënë mirë të dyve. Pikërisht e saktë. Vajzat e mija, mirë se erdhen. Çfarë bëtë këshu? Si kaloi vajza, a i tregove fermën Mikeshës? Shiko, mirë, tani ke për t'ja prezentuar edhe Kalinda. A keni të shirë zënjësh? Ta. E pra hajde, vërtëro. Hajde, pra. Ha, ma e pak si lapsë. Shiko, ja tani përshëndetu. Hajde, hini, utroni, hajde. Shiko, këtë do klikosh, në regull? Mirë. Kalim dirit. Hajde, baba shpirt. Eja, shpirti. Po nuk bën kështu, Dila. Shko, defirati, hajde. Unë? Më falë, zëkun. Nuk është problem. Është normale të përzihesh, kemi të njitin gjak të një më. Në regu, në regu, hajë pusho së folur. Urdhëron. Nësi e një gati, unë bëj foto. Hajde, mbërësira, zbrisni, raponi një shtëpi. Bes
se se kanë kaluar bukur, apo? Po. Zemër, po t'ja e mirë? Mirë, thjesht jam pak e lodhur. Në rregull është, kam kaluar shumë. Jo se mini mua, do të më mas presion. Sigurisht, ta dërgoj zotë Gjemilin e dhomë dhe kthehem. Mos do që të të shojë në spital? Jo, shpirt, mirë. E po mirë, pra. Hajde, futemi, pra. Mirë, mirë. Në rregull, unë do të flas me zotrën Yüksel. Mhm. Po, po. Në rregull. Në rregull atëherë, unë do t'ja dërgoj detajet me email. Mirë, në rregull, pra natën e mirë. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, po punon ende, ne do të dilnim. Kam mbetur vetëm pak, unë do t'a zgjidh më një herë. Ti prit pak. Në rregull. Në fakt prit, mos prit kot, prit. Çfarë është Julia? Po pikon zemër. Bravo, shumë mirë qëllove. Unë do t'i dërgoj emailet, ju rregulloni gjithçka këtu. Çfarë duhet vendos Julia? Alper, rubineti pikon. Mhm. Gjithçka është në valixhe, mund ta rregullosh. A mund ta thrasim mjeshtrin, si thua? Shpirt, ku mund ta gjejmë një mjeshtër në këtë kohë? A nuk është keq? Deri në mëngjes do të pikoj. Do të bëj ndonjë rrëmuj këtu. Nga pikon vjen. Si duket nga këtu vjen, prandaj shumë kërë. Albert, shpirt, a je sigurt se problemi është atje? Si thua? Ashtu pra, tani më shumë pikon. Aha. Albert, ti më parë, a nuk e rregulluar robinetin? Jo, por çfarë është ajo? Nuk mund tjetë aqe vështirë, apo jo, unë do të kujdesem. Jo, tani do të kujdesem. A je sigurt? Sigurisht, pra. Shiko dhe do të shikë një familje. Atëherë ty të qoftë punë letë, të dërgoj emailat dhe kthehem. Çfarë di unë nga robinetat? Tensionin tuaj? Eja, duha të flisja pak me ty pra ta i thash, vazhdo para se të vi firati. Grupi i gjaku të firati është zero negativ. A ka ndo një mënyrë tjetër për të siguruar? Po, atëherë grupi Gjakut nuk është tregues. Ndonjëherë ka përjashtime të tilla. Megjithëse probabiliteti është shumë i vogël. Ndoshta mund të flisim me zotrin Gjemilin? Nuk mundem kështu derisa të jem e sigurt. Edhe duhet të ketë një mënyrë tjetër. Do ta kuptoni nëse bëni një test të ADN-s. Por kjo e kërkon në shkrimin e të dyve. Edhe zotri Gjemili edhe zotri Ferrati. Përndryshe, kjo nuk është e mundur. Me se e kuptoj unë, a zotri Ferrati nuk është në djeni? Jo. Mirë, por, përse të fshihet një gjë e tillë? Nuk e di.
Le të mos të regoj mas kujt njëherë një Jasemin në regu. Shiko, nuk doa të bëja sy të gabuar sepse gjërat sa po kanë filluar të përmirësohen. Mos u shqetësoni. Bukuroshe? Si e diti ditëlindjen e Firatit? Gënishi me kërkoj të shënoj të gjithë ditëlindjat e saj. Edhe unë shënova të miat, por ka kohë para times. Ashtu? Le të jetë një surprizë. Mirë, nuk do të them asgjë Firatit. Çfarë lloj mrekullie jeni ju kështu? Alper? Alper? Alper, çfarë ke bërë ti? Uje shpirt, të lutem, a mund të më ndihmosh, më shpejt. Çfarë duhet të bëj, unë nuk e di, Alper, çfarë po ndodh? Nuk e di, nuk mundem të ndaj. Unë do të atërat... Të thash të tiro ushtaj, të lutem. Në regull, në regull. Falë shpirët se të bëra dhe ty të tamë. Mendova se do të reguloj, por nuk ndodhi, më vjen keq. Nuk ka rëndësi, dashur, por... Mos më thoni pas martesës se... Pas ta i duat atë ras një eshtrin, apo jo? Jo, sepse nuk du të këtë nevoj. Më beso kur të them. A. Pse ndodhi kjo? Sepse unë kujdesim për karavanin dhe ka shumë gjëra të mrekullueshme. Çfarë? Karavan? Po shikon? Kobra e kam ndëruar gjithmonë. Imagino, ne do të kemi një shtëpi dhe do të udhëtojmë gjithë botën së bashku. Të lutem. Mirë, pra po do të udhëtojmë nëpër botë, por apo do të kemi ndonjë shtëpi apo jo, Alper? Le të udhëtojmë nëpër botë, pastaj do të shohim. Mirë, por puna, çfarë do të bëhet? Pse duhet puna, shpirti im thoj? Hë? Dhe po, ne kemi para. Alper, ti po tallesh apo jo? Jo. E kam seriosisht, dhe madje, si të them... Dhe pastaj? Madje kam paguar edhe depozitën për karavanin. Çfarë bëre? Depozit? Mua, as pak nuk më ke pyetur, Alper? Shpirtim, unë kam studiuar dhe punuar gjithë jetën, jam lodhur nga kjo jetë. Vërtet, më beso në fjalët që po ti them, po pra, shumë jam lodhur me këtë punë. Mirë atëherë, Alper i dashur, jetoni vetëm jetën tuaj. Shpirti, mirë është mirë, mirë jeta ime. Furja, mirë. Nëse nuk je dakord me karavanin, atëherë do të mendojmë për diçka tjetër, të lutem. Le të marrim ombrellat e të flejmë ku të duam. Do të shkojmë ku të duam, do të dashurohemi me ndonjë vend të tokë. Imagjino që jemi në Zvicër, brenda natyrës. Rreth kafshëve, pulave, patave. A nuk është mrekullueshme? As në Turqi, pra, apo jo? Nëse mërzitemi, do të kthehemi. A nuk është ajo? Unë linda fëmijë në hambar. Zemër? Ata do të rritë në kotec pulash. Zemëra ime, po flasë për këta. Nuk jemi ne të detyruar të bëjmë fëmijë kaq me njëherë. Zoti madh, edhe kur do të bëjmë, më falni? Nuk e di, si them, ndoshta pas 10 viteve. Jo ashtu, Alper, çfarë tjetër, çfarë tjetër? Së u shpirë, pëse e kaq e zemëruar? Pëse jam kaq e inatosur? Unë e kam planifikuar jetën tonë dhe ti nuk më pyet asgjë. Nuk të intereson fare mendimi im, Alper. Oh, jo, jeta ime, jo, e ke kuptuar. Shiko, nuk e dhisha këtë ose pse. Çfarë ti, Alper? Nëse nuk do të qëndroni përballë meje, do të mendoja se po flas me baban tuaj. Çka po flet, Fulja? Shkruan. Mirë, prit, lutem, le të flasim. Më lësho, Alper. Po iki për të mirën tënde. Për të mirën tonë, se do doja të jap unazën tani. Fulja, të lutem, je shumë e zemëruar. Le të flasim një herë, prit të lutem. Çfarë do të flasim? Flisni me vetëm, Alper. Nuk ju intereson mendimi i tjerëve apo jo? A? Ai ka paguar depozit për karavanin. Jasemin. Urdhëroni zonjë Imran. Vura rejtë gjithashtu në firmë që ti dhe Elif ishi shumë të afërta. Mund të më thuash se për çfarë biseduat ju dyja?
Asgjë, ashtu po flisnim për fëmijët. A je sigurt? Sigurisht. Nëse më lejoni, do të jetë nesër zotri Xhemilit. Unë nuk kam mbaruar akoma. Po i dëgjoj? Nuk po i sugjeron asgjë negative asaj vajze, ose diçka të ngjashme, apo jo? Nëse dëshiron të qëndrosh, në këtë shtëpi, atëherë duhet të dini se kujt ti keni frikë. Unë kam qenë shumë e sjellshme me ty deri më sot. Apo jo? Dhe më tej, për të qenë me ty e sinqert, unë bash një kontrol për ilaçet e fëmijës në zyrë. Sa keqë janë kaq të shtrejta, më vjen shumë keqë. Shko dhe shi si është burit. Shihni nëse funksionoi. Au, bë, bë, por a nuk është shumë e madhe për Fuljan? A mos po e bëm për dikë tjetër? Për kë? Për zotërisht, Refin. A, ti, kush je? Dhe nuk më thua asë që mua tani se çfarë po bën. Mos fol kështu pra ti. Unë kam thurur për dhëndrin. Jo për zotërisht, Refin. A, e po atëherë kjo nuk do të mjaftoj për Alperin atëherë. Oj, e çfarë po ndodh? Idiot. Furia? Idiot. Idiot. Kush është idioti? A i kush tjetër dhëndrin për të cilin po e thurra të qenë pepra? A tur për të, ma jep mua këtë tani. Kthe, kthe, qëfar po bën? Furia, ma lësho, ma lësho mua, ma lësho, ma lësho, ma lësho, ma lësho, ulu, ulu, qëtëso, ulu, qëtëso, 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 mërë frim, më thua e qëfar bëri. Qëtëso, më thua e qëfar u bë, qëtëso. Ta shojmë tani. Qëfar u bë? Qëfar të të bëjnën? Asë rubineti nuk e reguloj dot. Li, baba ju të ndërton të aeroplan, por nuk e regulon të do të rubinetin. Kjo është problemi? Jo, kjo nuk është puna. Ne ende nuk jemi martuar dhe a i kërcan si pas mënyrës të ti. Si kjo të një valzimi regull të tërë? Ah, sa një e heshtë. A i kërkon një karavan. E shini ne do të dëtojmë botën. Edhe nëse nuk ka karavan, atëherë do të dëtojmë me çanta shpine në shpinë. Do të vendosim në një qytet të vogël në Zvicër. A i shumë romantike, qinka. A i tha pula. Pula? Ne do të rrisim pula. E shini, është lodhur zotria nga një jetë e tillë. A jeni mirë? Jasmin, nuk doja të flisja unë, por zemra më mbyste kur ishim në fermë. A ti e shumë ma do shpirti tje. Kini edhe tani një shqesim të tim? Topsi, lodhje. Pa forës fareja. Presioni është i mirë tani. Por sigurisht është më mirë të kontrollojmë gjithçka në spital. Jo, jo. Mendoj se ndihem mirë për diko që ka 5 vite në koma. Por sot rrë qimi. Jasemi, sot ishte një dit aktive, prandaj. Shumë aktive. Miriam. Unë një paralajmërova juve për Kalin. Po. Por gjalli im ishte kaq i lumtur. E shihni. Por sot rrë qimi. Unë premtoj, nëse kjo ndodhë për sëri, atëherë do të shkojmë në spital. Por sot, për herë të parë, gjithë familja u mlodhëm të gjithë. Ishte kaq e mrekullueshme. Haroj, mos u aprishim humorin të tjerëve. Në rregull, si të dëshironi. Faleminderit. Thank you.
mësojmë pak. Zime dhe gjërat të tjera, pra. Ajo është ka shumë e mërzishme. Ea, vendos një ato në tavolinë? Sigurisht. Gjithçka është gati, apo jo, nuk ka asnjë pjesë. Po, gjithë është këtu. Meri këto. Faleminderit. Faleminderit. Hajde të shohim të fillojmë tani. Yeah.